Korça njihet si qyteti që më fanatizëm, ka ditur të ruaj dhe trashëgoj traditat. Rrugicat e famshme shtruara me kaldrem, gurët e gdhendur dhe shtëpitë e rrethuara me kangjëlla prej hekuri, janë karakteristikat arkitekturore të qytetit juglindor. Teksa ecë nëpër këto rrugica, këtu gjithçka flet vetë. E qartë as e kupton se guri dhe hekuri janë element që nuk mungojnë në shtëpit karakteristike korçare. Korça njihet si qyteti që me fanatizëm ka ditur të ruaj dhe të trashëgoj traditat. Rrugicat e famshme të qytetit juglindor, shtruar me kaldrëm, gurët e gdhendur dhe shtëpit e rrethuara me kangjëlla prej hekuri, janë karakteristiket arkitekturore të qytetit juglindor. Teksa ecën nëpër këto rrugica, këtu gjithçka flet vetë, e qartë as i kupton se guri dhe hekuri janë element që nuk mungojnë në shtëpit karakteristike korçare. Stili veçantë arkitekturor i këtij qyteti dhe kangjëllat prej hekuri kanë frymzuar Olgert Kafazin t'i japi jetën rrës së tij 20 vite më parë, kur filloi të hidhte në letër dizenjimet e para. Kjo është pjesë pasion. Domethënë është ëndër, është një gjë që është krijuar vetëm nga shpirti, të themi, i punë. Arsyeja që kam ngritur këtë lloj biznesi dhe këtë lloj pune është sepse unë thjesht dinja të dizenjoja. Dhe gjitha mënyrën si ta krijoj. Është qyteti që na i ka krijuar të mundësinë, në gurin, drurin, ekurin, është janë të parët tanë që kanë krijuar të qytet kaq të bukur, ne do mundohemi që ta ruajmë me fanatizëm këtë pjesë. Talentin për të punuar hekurin, për herë të parë zbuloi tek një mangal. Fillimisht hapat e parë fare ka filluar në mangal, ku ngrohen, ku marr qymyrin, atje fillovi të ngrohja hekurin. Nga ky moment fillova ta punoja me të ngrohtë dhe kur hekuri është i ngrohtë, pastaj mund ta krijosh çfarë të duash, mund të bësh çfarë të duash me hekurin. Po që sa e ke për brenda që do jesh artist dhe duhet ta krijosh në formën artistike, në formën që krijoj një gjë e bukur, të ketë proporcionet e duhura, të ketë bukurinë e duhur. Nuk është e thënë që diçka të jetë trashëguar dhe të ecë në hapat e duhur. Kjo është art. Nga momenti që ke një dëshirë dhe ke një pasion për ta shkruar, mund ta hedhësh në treg, mund ta hedhësh në punë dhe pastaj duhet të jesh, si të thuash, këmbgulës që të vazhdosh në të mëtejshme, në këtë punën e mëtejshme. Të gjitha punimet realizohen në mënyrë artizanale, ndërsa Olgert Kazazi tregon se është përballur me vështirësi, por pasioni e ka shtyrë të ecë përpara. Patë parë ishin shumë të vështirë. Meqen se punoja vetë. Personalisht, vllai ishte i vogël, babai tim ka qenë pjesë oficer, nuk ka patur lidhje me punën time. Dhe në Shqipëri nuk ka qenë lehtë për të bërë këtë punë, sepse realisht kanë kostot e tyre, janë puna që shumë pak njerëz i vlerësojnë dhe i pranojnë në shtëpitë e tyre, por ka ardhur momenti që njerëzit janë ndërgjegjësuar. Ka ardhur një moment që nuk është e thënë të bësh kangjëll, nuk është e thënë që të bësh një portë. Ka shumë aksesorë që përdoren në shtëpinë tona, domethënë sidomos në lidhje me ekurin. Tu në magazin tim unë s'kam vegla, nuk është se përdor vegla. Jo se nuk e kam mundësinë për të bler vegla, por nuk u dua që ekurin ta ruaj në mënyrën më perfekte të mundshme, domethënë që të jetë ajo goditja e çekanit, të jetë forma e krijuar siç ka qenë në kohët e përparme. Me 20 vite eksperiencë ai ka korur sukses brenda vendit, ndërsa synon të deportojë në tregun ndërkombëtar. Ka disa të punësuar në punishten e hekurit, por zanati nuk ka mundur t'ja trashëgojë të birit. Punimi artizanal janë në disa etapa, që do të thotë nga momenti që punimi shkon në zjarr, deri në momentin që ajo del jashtë janë disa etapa. Dhe këtu punëtorët ose çunat që punojnë në këtë pikë, nuk është se merren vetëm me import. Po nga momenti që lulet e kësaj porte realizohen, me portën fillon produkti tjetër. Po minimalisht, domethënë po të punosh fort në një produkt, të pak në 2-3 javë kohë një do t'i doj pa tjetër. E kam ende ta trashëgoj realisht, por nuk më besohet që do jetë pjesë e trashëgimit, sepse dua që edhe fëmijët e mi do isha shumë i kënaqur të ishin pjesë e menaxhimit të këtij biznesi, jo pjesa e ta prodhojnë. Sepse ç'a ndodh? Ndodh sepse nuk është art, është e brendshme, nuk mund t'ja pun, domethënë, vllatit tim dorën time ose shpirtin tim. Tradita dhe historia e Korçës janë shënuar tek rrugicat me kaldrëm, atje ku shtëpit karakteristike i qëndrojnë me krenari modernizmit, edhe Olger Kafazi është një kontribues në ruajtjen e këtyre vlerave.